Bravo. Cila kamerë është? Bravo, Shtatçja? tetshi, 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 tetshi. E. Callum Turner, Po. ky frajeri i fejumi Dua Lipës. I fejumi Dua Lipit. Kishton që jom të lypë role filmike pa skena puthjeje. Oh, ja pas Se kanal kishton- puthje da? Puthjet e mia janë vetëm për duan. Ja pas kanal duka qenë lipa puthje. E din ku ka ardhur ky, e din me çfarë familje ka burra, e din Bravo, s'ka. Bravo. bravo. Do të thonë, or, Aktor njeri. Dhondër ideal. Po. A din nuk s'kishim mujt me lyp ma mirë. Jo. kështu në rëndo. Unë e kisha lënë aktrimin krejt me konë me Dua Lipën. Pa, Unë e Edhe punën. Ish, am visa. Ka pak fitness që aty ka dytë edhe kur gjoba zhop. Ish, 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 ish. Jetë e mirë, jetë e mirë. Që edhe unë e kam një fakt që nuk i hyn në punë Hajde. askujt, që ka të bëjë me Dua Lipën. Kuptohet. Dua Lipa, pavarësisht milionave cilat i ka fitu, mos shumë të si vjet, po edhe viteve të kalume, e përdor një bronzer. A e din që është bronzere? Këto faqet. Mi bo faqet, Okej. që kushton veç 13 dollar. Okej. Dua Lipa. Është lirë a shtrejt? Është lirë, Është lirë, lirë, lirë. Okej. Po.